Frazi ti e një qikë si gjusën filozof, kështu që, ore, realisht ti e merë një nusë e vetëm për letra? Se kështu është titulli i shfaqes? O, Gjensil, të thash që në thelb është biznes, kështu që nuk ka asgjë imorale në këtë mes, nëse ti do që të marrësh një nusë vetëm për letra, konsideroj si biznes, merë edhe nusën dhe gjithë shkojnë punë në tyre. Të fakt, Leka Bungo, kër e ka shkruar, unë kam patur mundësin që ta intervistoj gjatë, thot që është jetratë, rritratë. Po pa tjetër, sepse profesor Leka këtë gjë e ka shkruar duke qenë në kontakt vetë me realitetin amerikan dhe e di se çfarë ndodh andaj për të marrë ato dokumentat amerikane. Pra, është një ngjarje e cila fillesat gjenesën e vet e ka të vërtet. Pra, është një ngjarje e jetuar, ekziston edhe sot e kësaj dite, mbase kur e ka dëgjuar profesor Leka përpara se sa ta shkruante si vepër, ka qenë më të shpeshta, po kjo nuk do të thotë që edhe sot e kësaj dite në kohët moderne kjo gjë nuk ekziston. Do të thënë ka shqiptar që marrin nuse vetëm për letra. Frasa ka tregu pak për personazhin tënd. Letra, pa ka shumë emigrant që marrin nuse vetëm për letra. Do Gjensil, më fal, po ti pse pyet Francin? Pse s'më pyet mua që po pres letra? Bravo. Ose se Franti na dhe para personajin. A te ka? Po ti e mere? O, e ka marrë për pres letrat. Franti se i parë e mere një gjinë. Shmarë tohet, shmarë tohet, po mirë. Ajde kur e mere një nuse vetëm për letra. Po kur mere një burë për burë vetëm për letra. Franti na nga të me pak me... Në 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 në